maratonën e leximit këtu në librarinë Albas, un kam zgjedhur të lexoj një fragment nga Ardian Vebiu, Qortimet e Zotit Shyti. Dëgjoni me vëmendje se Ardiani ka shumë interesante. Dhe ka ironin shumë të fshehur. Zoti Shyti rëmon në të fshehtat e libër shitjes. Doli në ekran, fytyra e ndritshme e shkrimtares Valmira Shalësi e ftuar në emisionin e mëngjesit të njohim librin, për të prezantuar librin e saj të fundit. Si të shkruash një bestseller? Kjo zonjë mund të jetë shumë e zonja, por romanet e deri tanishëm nuk i e ka blerë kush, thamë ne. Nga e mësoj si shkruhet bestselleri, aj sa tua tregoj dhe të tjerve, por libri tanishëm i ka ecur shkëlqyshëm. Tha Zoti Shyti, madje për Shqiprin, fare mirë mund të konsiderohet bestseller. Edhe pastaj, pyetëm ne, si dhe pastaj? E ngriti zërin Zoti Shyti, ja ku e ka, edhe ajo bestsellerin që ja kërkuam.